Mirëmëngjes, nxënës. Ndalemi sot tek tema mësimore, fjalia e përbërë. Çfarë do të keni parasysh në këtë temë? Të dalloni fjalinë e përbërë, të përcaktoni llojin e fjalisë së përbërë, të ndani pjesët e fjalisë së përbërë, të ndërtoni fjali të përbëra. Fjalia e përbërë përmban disa grupe fjalësh që ka secila një folje të zgjedhuar në një nga mënyrat vetore, pra të në një formë të shtjelluar. Fjalit të përbëra ndahen dy llojësh, me bashkërenditje dhe nënërenditje. Dalemi tani tek fjalit e përbëra me bashkërenditje. Jan fjalit të përbëra të paktën nga dy pjesë të pavarura, pra pjesë kryesore, që lidhen me njëra tjetrën me lizat bashkërenditse. Lizat bashkërenditse, si që kemi bërë në mësimet e më parshme, janë shtuese, veçuese, kundërshtuese dhe përmbyllëse. Kemi një fjali, kohët kalojnë dhe njerëzit ndryshojnë. Po të shikojmë skemën, këtu kemi dy pjesë kryesore dhe vjen paralelisht me njëra tjetrën, pasi janë të pavarura mund të qëndrojnë më vete. Si që shikojmë, lidhja bashkërenditëse shtuese dhe lidh dy pjesët e fjalisë së përbërë me bashkërenditje. Kohët kalojnë, një fjali e thjesht. Njerëzit ndryshojnë, fjalia tjetër e thjesht. Pra, fjalit e përbëra me bashkërenditje mund të ndahen në dy fjalit të thjeshta, pjesët e fjalisë së përbërë dhe fjalit ka kuptim. Tuke i bashkuar këto dy fjali me lizat bashkërenditëse, formohet një fjali e përbërë me bashkërenditje. Pra, të dyja pjesët janë të pavarura nga njëra tjetra dhe mund të përdoren më vete si fjali të thjeshta. Kohët kalojnë, njerëzit ndryshojnë. Pjesë të pavarura janë pjesët e fjalisë së përbërë me bashkërenditje, ato mund të qëndrojnë më vete si fjali e thjeshtë. Lek, matrënga, kërko mësimin e djembe dhe të vajzave në gjuhën amtare, kurse Pjetër Bogdani futi në sistemin e njohurive shkencat e natyrës. Kurse është lidhja bashkërenditëse me të kuqe e nënvizuar. Po ta ndajmë fjalin, lek, matrënga kërkoi mësimin e djembe dhe vajzave në gjuhën amtare, pik. Pra një fjali e thjeshtë, ka një folje, një kallëzues kërkoi. Dhe kemi fjali të thjesht. Lidhja kurse bashkërenditëse lidhte dy fjali të që mund t'jenë të thjeshta dhe krijonte një fjali të përbërë, pra me dy folje. Pjetër Bogdani futi në sistemin e njohurive shkencat e natyrës. Futi është kallëzuesi, pra folja e fjalisë së thjeshtë të dytë. Në fjalin më lartë, këto dy fjali janë bashkuar dhe kanë krijuar një fjali të përbërë. Pra, tek fjalia e përbërë me bashkërenditje, pjesët e fjalisë së përbërë mund të qëndrojnë më vete si fjali të thjeshta. Pra, ja quhen pjesë të pa varura, të dyja pra pjesë kryesore nuk janë të varura nga njëra tjetra. Dalemi tek fjalit e përbëra me nënërenditje. Ndryshe nga ato me bashkërenditje, pjesa kryesore mund të qëndroj më vete, por pjesa e varur nuk mund të qëndroj pa kryesoren. Jan fjalit e përbëra të paktën nga dy pjesë, njëra kryesore dhe tjetra e varur prej saj. Po të shikojmë dhe skemën, ndryshe nga fjalit e përbëra me bashkërenditje që vinin paralel me njëra tjetërën pjesët kryesore, pra që mund të qëndroj më vete, këtu pjesa kryesore është lartë dhe pjesa e varur poshtë në skemë. Pra tregon që pjesa e varur nuk mund të qëndroj pa pjesën kryesore. Dëgjohej vetëm cicërima e zogjve, që fluturonin pra ndritare sime. Që është mjeti lidhës, është lidhës në nërenditse. Pra fjalit e përbëra lidhen me lidhësat në nërenditse. Dëgjohej vetëm cicërima e zogjve është pjesa kryesore. Fluturonin pra ndritare sime. Kjo është pjesa e varur, që nuk mund të qëndroj pa kryesoren, pasi nuk ka kuptim. Pra, pjesët e kësaj fjalie nuk janë të pavarura nga njëra tjetra, se që ndodhet tek pjesët e fjalisë përbërë me bashkërenditje.
ato nuk mund të qëndrojnë që të dyja më vete të përdoren si fjali të thjeshta. Pjesa e parë mund të qëndroj më vete, pra dhe është pjesa kryesore, si që tha mësuesja më lartë e kësaj fjali e të përbër, kurse pjesa e dytë fillon me një përemër lidhor e nuk mund të qëndroj pa të parë, pra varet prej saj. Pjesat e nënrinditura luaj në fjalin e përbër të njëjtin rol si dhe grupet e fjalëve brënda fjalisë të thjesht, pra të krye fjalës të kundrinorit të drejt të përcaktorit të rrethanorit si dhe funksionet të tjera. Fjali e përbër nga dy ose më shumë pjesë, pra kemi ka fjali ku pjesët mund të jenë, kryesore, të varë ose të përzjera, si që kemi rastin e fjalisë. A i anguli sytë fushës, një pjesë, dhe mendoj, pjesa e dytë, se ndoshta në atë drejtim do të asfaltohe i rruga, pjesa e tretë, mësuesja ju a ka vënë me numra pjesët. Njëshi, pjesa e parë, pra pjesa kryesore, dhe mendoj, është përsëri pjesë e fjalisë dyshi, po që dhe kjo është pjesë kryesore, pasi janë të dyja fjali me bashkë renditje, lidhen me lidhësën dhe shtuese, se ndoshta në atë drejtim do të asfaltoj rruga, se lidhës në nërenditse dhe lidh një pjesë të nërenditur të varur që e kemi poshtë pjesës kryesore, po të shikojmë dhe skeman. Pra, PK, pjesa kryesore 1 që mund të specifikoni me numër, pjesa kryesore 2 që është dyshi numri, pra pjesa e fjalis, dhe PN që është treshi, pra pjesa e nënrenditur. Po të shikojmë, fjalia ka tre pjesë dhe kjo quhet fjali e përzierë. Pse? Sepse ka edhe pjesë kryesore, pra pjesë që lidhet me lidhën bashkërenditëse, ka dhe pjesë të varur dhe e quajmë fjali të përzierë. Po të shikojmë, me të kuqe janë theksuar kallëzuesit dhe kemi tre kallëzues. Në bazë të kallëzuesve që kemi, aq pjesë ka dhe fjalia, pra që e quajmë të thjeshtë ose të përbër, me dy ose më shumë pjesë, si që kemi në rastin në fjalë, me tre pjesë fjalin e përbër të përzier në këtë rast. Folit janë guli, mendoj, do të asfaltoj. Kaq kemi për mësimin, ushtrimin do t'i vazhdoj më vonë. Faleminderit.